Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Lidhja dhe afrimiteti i Keisit me Krishtin ka bërë bujtë të madhe. Kjo pasi babai i këngëtares dhe modeles Sabiani u shpreh kundër kësaj lidhje dhe kjo erdhi pas deklaratave të vajzës me mesazh me të cilin ishte kaluar një lidhje jashtë. Madje pas puthjes që ndodhi disa netë më parë, Sabiani mori vendim drastik duke larguar nga Instagrami vajzën e tij. Por nga ana tjetër, bashkëshortja e tij Arnisa vazhdon të shprehë mbështetjen për Keisin dhe këtë e bën vazhdimisht duke treguar edhe marrëdhënie speciale që gëzojnë.